Një sentencë latine thot: nëse dëshiron të kesh shpirtin e lirë dhe ndërgjegjen e pastër, të qiltër, thuaje dhe mos ju frigo asnjëherë të vërtetës. Po ju përmbajtë këtij parimi, atëherë dozdo shpirtin do ta kesh të pastër, dërsa ndërgjegjen edhe më të pastër. Jo rastisht thonë se jeta shkruan romane, ndërsa një roman ngërthen në vekte jetëra, karaktere dhe tipare nga më të ndryshmet. Jeta, karakteri, personaliteti dhe mbi gjithë fati i protagonistit kryesor të këtij dokumentari, të cilin e titulluam Të jesh dhe të mbetesh, Khairush Sinani, janë një rrëfim i një treqshëm, i cili përmban tiparet e një personazhi të çuditshëm, i cili thjesht tërë jetën e tij ja ka kushtuar një sporti të lashtë, gjegjësisht punës me sportistët e rinj, të cilët fal dëshirës së pashtershme për të jetësuar idealin e tij, të quajtur mundi e lirë, do të pushtojnë majet më të larta të këtij sporti luftarak, duke afirmuar kombin, traditën, kulturën dhe popullit të cilit i takojnë. Për nga natyra i qetë, temperament dhe me vullnet të çelikt, stabil dhe karakter i veçantë, çdoherë në nivel të detyrës, asnjëherë i luhatshëm, por në çdo moment stabil, duke ditur çka don dhe pse sakrifikon vekten, familjen, karrierën dhe ardhmërinë e tij, duke përjetuar kënaqësi në punë dhe sukseset të cilat i ka arritur gjatë jetës së tij, mbi 5 dekada duke jetuar me dhe për mundjen e lirë, apo siç e quan populli, pehlivan. Me pak reshta, pak fjalë, pak imagjinat dhe shumë kujdes se si do të shprehemi për këtë profil karakteri të çuditshëm, nxorëm në sipërfaqe altruistin e vërtet, Khairush Sinanin, apo siç e quajnë ndryshe Bacën Khairush, për ta njohur auditorin më të gjerë se akoma ka njerëz në këtë botë të cilët kanë shpirtërorën mbi materialin. I lindur në Shkup para 7 dekadave me rrënjë kosovare dhe shpirt shumë bujar, Khairush Sinani evokon kujtimet e tij të para kur si djalosh i ri kishte filluar karrierën prej mundësi në klubin e mundjes Metalurgu i atëshëm, si shumë fëmijë tjerë që përmes sportit të arrinte afirmimin e plot dhe të dilte nga anonimiteti, që ishte jo vetëm dëshirë e tij, por edhe e gjithë të tjerëve, asaj gjenerate. Si mundës, gjatë karrierës së tij, Khairush Sinani do të arrinë sukseset e lakmueshme të cilat pak kush i kishte arritur në konkurencë individuale. Për fillimin e karrierës së tij, për momentet të cilat lidhen ngushtë me sukseset dhe afirmimin e këtij sporti më të trofeshëm në vend, Khairush Sinani rrëfen me krenari dhe mburje që ishte ndër të parët e këtij sporti. Unë si nxënësi kësaj i njëjtë, nxënësi kësaj shkolle, shkollës fillore Liria, ku Liria e vjetër ka qenë para tërmetit në lagjën tjetër ku është tash Tefizi. Edhe si nxënës atëherë, atëherë kemi pas aktivitete shumë të ndendrun, kemi pas për sport, kemi pas për kulturë, për vizë. Ashtu se ku marë pjesë. Edhe pja të herit, edhe si vëzhgus, kemi pas grupin e vëzhguzve. Edhe pja të herit, kam qenë pak si aktivist, si me, jam marë me aktivitetet e shkollës. Kemi pas në shkollë, aja viteve 60, mos 63, 62, 61. Kemi pas edhe kooperativën pranë shkollës, kemi punu si në gjansa me gjithë arsimtarë tonë. Ashtu se në kam betë, më kam betë pak si shprehi për aktivitetet dhe këto. Mande vitin e, masi që e kryta 8 veçarën, u registrova shkollën e mesme. Vitin 1964, për herë të parë, ishte ai, muj me thonë, një ndër ato që është sebep që për më marrë me mundje, ishte shoku im edhe vllau im, Indjeri Baki Zekiri, me gjithë Ismet Demiri, ai, edhe ai ishte shoku jun, ato pati, ja pati më fillu për para me shkull mundje, e mandej unë u bashkan gjita me ta. E para herë që kum hi në mundje, ka qenë vitin 1964, në shkollën e mesme metalurgjike me një klasë,
ashtu i këshin shtru tapetin, edhe ati u shtreshin. Edhe ati kum, ja kum fillu me të parën herë, në klubin e mundjes atje ka qenë Metalurg, mande ju bom Mik, mande ju bom Skopje. E prej atëherit, atë treningën e parë, shtërvitin e parë, jemi taku me të ndjerin Mentas Alajbegu. Edhe prej atëherit, ne nuk jemi nda, edhe në klub kemi ushtru, por edhe si shok kemi qenë këtu pandam, dikon 20 e kusur vjetë. Prej atëherit, ja kemi fillu, kemi ushtru njerë në atë klasën, ishtë sale improvizume, ishte klasa, kushtet ishin shumë të shtira. Pe atin më ndaj dullum në palestrën e shkollës që ishte poshtë, ati u shtrum, më ndaj edhe pe atin dullum e shkum i bënëm një dy klasa, në Autokomand ku është tash, ka qenë stadion i Shkupit. Ati kemi, i kemi prisht dy murna edhe kemi bënë një palestrë për veti. Edhe ati kemi u shtrum, deri sa ka dalë Shkupin në palestrën e Partizanit në Çajër. Po, atër në si tri, kemi marë pjesë, kemi marë pjesë edhe në për kampionatës shtetërore, e ku edhe jam ka një pari i Jugoslavisë. Kemi marë pjesë edhe, për shpari herë, kemi marë pjesë edhe në reprezentacionin e Jugoslavisë 1966-ën, o kanë turniri Dan Kolov në Sofi, që ajo kanë si kampionati botëror atërë. Ashtu që pej atërit kemi fillu, mande për tritë, mikosisht këmë marë pjesë në reprezentacion, por si për herë, u deshke mu angazhu për punë, u deshke mu angazhu për familjen që me mbajtë, ashtu që edhe ma herët më thyrën në ushtarë me shku, ala pa i mbush 20 vjetë, unë shkova ushtarë. E pata një farë ndërprerja atë të një vjetë e gjysh, ashtu dikon 18 mujë, e mandej, ja fillum prap një kosisht, po nuk ishte ajo entuziasmi së kur ishte për para, se nuk kishin faktorët që ka ishin ati edhe që ka punëshin në klubin e Shkupit, nuk kishin interesim për mundje. Po sa shisht për neve, se në atë ko, mu i me thonë se shumë pak i me marë me sport. Shumë pak, unë mu i me një me një dorë, ose në dy dorë, 10 veta janë marë në këtë pjesën tonë me sport, e posaçërisht me mundje. A e kemi di se na me vetëm se me mundje mui me arritë rezultate dhe mundje me dalë për jashtë. Jo për me kanë një pari këtu, po me kanë në shtetet tjera. Vitet 1977-1978 janë vitet të cilat shkruen vargjët më të bukurat të sportit në barë kombëtar. Vitet të cilat edhe sot e kësaj dite quhen si vitet më të lavdishme të sportit tonë në përgjësi. Jo rastësisht, këto vite do të lind ekipi më i suksesshëm i sportit në barë kombëtar, i cili zë vend të posaçëm në antologjinë sportive të kombit tonë. Me iniciativën e disa entuziastëve të vërtet, që synonin afirmimin e kombit për me sportit, në këtë rast mundjes, do të merret qëndrim i prerë që të themelohet klubi mundjes Tiria, gjë që nuk ishte edhe pune aq e lehtë. Një ndër e kahmoshme u bë realitet. Në mesin e nismëtarve, për t'i vuth themelet e klubit të mundjes Liria nga Shkupi, ishte edhe Hajrush Sinani, emri të cilit stoliset me shumë suksese, fitore dhe triumfe. Krenar dhe faqebardh që ishte pjesë e kësaj historie, Hajrush Sinani, i cili zbashku me dorën e tij të djathtë, profesorin e ndjer Mentas Alajbegun, fillojnë punën në klubin e mundjes Liria, e cila me kalimin e kohës po zhvilloi në një skuadër me përmasa ballkanike, evropiane, por edhe botërore. Për këtë dëshmojnë rezultatet kulminante, të cilat do t'i arrijnë mundësit e klubit të Liris nga manifestimet e ndryshme, përfshirtu kampionatet shtetërore të ish Federatës Jugoslave, kampionatet ballkanike, lojrat mesdhetare, kampionatet evropiane, kampionatet botërore dhe së fundi manifestimet më të larta të sportit në përgjithësi, lojrat olimpike. Imagjinoni, nga të gjitha manifestimet e lartë përmendura, mundësit e Liris do të sjellin medalje. Kush kishte besuar në një sukses të këtill, po mos të ishte puna
dhe optimizmi i pashtershëm i Hajrush Sinanit me bashkëpunëtorët e tij. Liria u themelua në 1977 në 16 qershor. Unë atë mbledhjen e parë, kur është afërm, unë nuk kum qenë, kryesia e parë që është mbledhë, imi mbledhë në shtator, ati kemi mbajtë mbledhje, edhe, të është them një frizitet, që s'kemi pas këtu kjo palesra, sukur që është sot, që ashtu ka qenë edhe para 40 vjetëve. Që kjo? S'kemi pas kushte, tapet s'kemi pas, e kemi pas një dy tapet shka ushtrejke për gimnastike për këto, e me që ato, ja fillum, e mëndej, shkum me mërëm një tapet tjetër e prunëm, edhe ajo ishte shumë e raskapitën, shumë e prish, shumë e ranë, shumë nuk ishte, ashtu ja fillum që me vështërsina shumë të mdhaja. Por prapë se prapë, e kishmi ishim ato shokë shka iniciatorët, edhe shokë shka ishim atë të angazhum, e dojshim mundjen shumë, e më mundjen pa dhe sportin e dojshim. Për afirmimin e këtynve trive në këtë rrethin e tonë. Që atër në atë koha konë, gjithka mi o thonë se adje do të mirëmi me sport, edhe vitin e 60 që ashtu të unë e ka qenë, unë këm pas probleme me familje, me babën, me... Për që shumë kanë lanë, u marrë me shparë që nësi, une i lindun jam këtu, po jam me origin nga Kosova. Atyne me ju thonë se në mundje ke shku, ato kujtëshën se të thprejnë barkën i të qesin zortje, të thejnë krajnë e të. E ashtu, adi edhe pleshë që pleshë, ashtu me ndojshën. Por... Në luft një një mundje, Sliria, të lu të rëdhitën suksesin në kushte jeshtë të unishtë të ështëtë. Po kushte shka i ki... Në partë të cilët durën nga kjo panesta, cilët ishin ata? Shqipe, adjo seksioni ka egzistu këtu, seksioni mundjes ka egzistu, pe atin dhe seksioneve ka ndalë Shaban Sidiu, Kenan Nuhiu edhe tjerë. Përmeni ka shumë mundësa, po këto janë pak ma. Ajo ka qenë generata e, mujë me thonë, ne kemi qenë generata e parë, po ato kanë qenë generata e dytë që mi marë me sportë. Faktikisht kemi qenë në zansat e shkollës Liria. Me angazhimin e mentas njerit, mentas Allaj Begut, aj ka punu me to, edhe ka punu edhe në Shkup. Mikosisht edhe unë, kur i kum qenë këtu, jam kanë në Shkup atje, bashkë me to. Por, masi që e formum klubin, atër erdi peljat tjetër. Mi erdhën dhe tjerë, mi erdhën ma ambicios, ato kanë qenë fëmijë shumë ambicios për me arritë rezultat. Kush ishin ata? Ato kanë qenë, dash në krye, ka qenë Shaban Tërstena një ndërta, si fmi, ka qenë shumë i dalum, edhe me punë, por edhe me teknik ishte i dalum pak për fmi dhe këtë, po ishin edhe tjerë, ka pas shumë fmi, ta suni me jemë në ashtë, ka qenë Bekir Curi, ka qenë Agime Jupi, kanë qenë shumë që si ti fillosh, a Bazemini, si ti fillosh prej viteve të gjarë, e pam është dhëtë me lista. Abdullah Mehmeti ka qenë pak ma i vjetër se këta, por ta kanë qenë dansat lirijës. Dansat lirijës edhe mandej edhe mundësat lirijës. Mledhjen e pare kemi majtë në shtator, para një turnirit, kampionatin shtetëror për kadet, edhe na i kishmi tre mundësa që dëshim mi qua atje, po s'kishmi tola, s'kishmi finansë. Edhe shka ishmi atë mbledhja atje, ishmi 12 vetë, si cili ndurëm ka 100 dinar, i banëm 1200 dinar. Atere. Edhe me ato me shku me dy makina, unë edhe mentazi, edhe Ahmit, ato të tretë u bonë partë Jugoslavisë. Të tretë.
ishte Rufat Aslani, ishte Lukman Elezi edhe Ismet Jashari. Ato automatikisht e fitun drejtën që me marë pjesë në turnirin ndërkombëtar në Selanik. Edhe atje arritën të tretë rezultate, dyve në para një vendit. Me këtë tretë, tu të tretë atje, ashtu që ja fillum na me rezultate. Kishmi vështërsi shumë të mëdhaja, nuk kishmi tapet, nuk kishmi institucionet pak dyqysh na... Na injërëshëm pak, por e kishmi kryesien, në krye ishte Zotni Ali Shehu, i njeri. A është kryetari parë? Kryetari parë ka qenë Zotni Ali Shehu, ka qenë edhe Zotni i njeri, edhe Zotni Engjeli, Engjel Gjini. A i ka qenë nën kryetar. Por Alush Hamidi ka qenë i njeri, ka qenë Alfa Omega që si thojnë. A i ka qenë a i punë si... Po, ai ka bon këtë ato motori. Po. E najmi na kemi qenë si punëtor si që i kemi dhënë, po. Ai na ka shtyp, po. Ashtu që kemi qenë na tre, edhe aty ka qenë edhe Adem Misheni, por kanë qenë edhe të tjerë. Si. Mandej te aty turnirit, ne kemi fillu, mandej dikon ka në Andorë, kishme një mbledhje në lovkën e qytetit. Edhe u vendos aty që më nëjë ble neve një tapet. Qysh atëherë fillon? Unë i tham aty mas mbledhjes, i tham kryetarit, Zotri Ali, tham këta në mashtrojnë, në rrenjta. Jo, s'mundet, edhe ashtë në anë. Po, kaloj një muj, dy muj, kur atë tapet ja dhanë Rabotniçkit. Ato faktikisht mundësat këtë ishin tonë të atje Rabotniçkit, po, shkojshin u zishin aty, dysh, tapetin japshun atyve, e në mandej mbledhje, prap. Aty u fjallosën pak, zëtë një aluju ndjeri, u fjallosën, aj edhe në i dhanë, mas 6 mujve. Për herë, së kërë, dhe ishim me pak. Pak kushtë të përmishtu? Pa, pak dishka, ma jo ku me disë, sa deri vitive 81. Po ne, atëherë kemi pas rezultate shumë, punë shumë të madhe, për lë 78-ën imi marë, ja kemi fillu edhe garat ekipore, në ligën e dytë, 78-79, edhe 79-ën kemi arritë suksesin që me konë antarë të ligës parë. Ja fillum 79-80, 81, 82, më ndaj ardhë ma për kampionën. 83-ën kemi qenë kampion, ashtu që 81-ën kemi qenë edhe kampion individual në Kumanov, mas që kampionatet për pionerë, për 15 kategorive, 12-13 tonat kanë qenë, dhe në një parë. Ashtu që imi konë kjo salë, kjo palesë, që është këtu, këtu e kemi organizu kretë në ndeshjet. Këtu ka qenë mbushën me 500 vetë, ashtu 1000 vetë, sa të dushë, këto shpatullorët kanë qenë këtë me fëmi, me të rritune. Po asë një herë nuk ka pas asë një incident. Ashtu që në respektojshin edhe mundësat, po në respektojshin edhe populata. Të dhësem edhe një kuriozitet tjetër se kur i kishme garën e fundit me Balkanecin për vendin e parë, kjo palesë ishte plot. Erdhën në atë kabinetin atje, në thirën, delegatja dhe kryetari, nën kryetari i federatës atëre, edhe në thanë që një shame, ose një gjujtme, e ndërpresim dhe ja marmi titullin. Ashtu kemi dalë edhe i këmi thonë populatës, edhe s'ka qenë asë një fjalë, asë një gjujtme, asë kur gjanë. Ati, ajo edhe është edhe një dhimbje, se ati për entuziasmis të madhë, prej njështë për gëzimit, emocionet shumë të mdhaja, një indjerë këto, ka pas një këto afer, aj u smu edhe ndroj jetë. Nga gëzimi, patë shumë dhejmër edhe, mas e në spital, ndroj jetë. Aj edhe pak një farë piklimi është. Po aj ka qenë gëzimi jonë i parë që kime arritë sukses, imi bëtë parë, po edhe kishmi edhe rezultate tjera,
individuale, ku ja, ja rritëm qëllimin. E gjithë kjo punë, të gjitha sukseset, gëzimet, lotët, sakrifica dhe mundi i derdhur me net dhe dit, fillojnë t'i pengojnë dikujt. Klubi Mundjes Liria do të shënjestrohet si qerdhe e nacionalizmit dhe separatizmit, si ekip ku thurën planet kunder sistemi të atëhershëm monist. Merreni me mend, një ekip i cili dinte vetëm për suksese brillante do të cilësohet si armik i popullit. Çfarë ironie dhe logjike e poshtër kishte filluar të zihej në laboratoret e atëhershme antishqiptare në ish Federatën Jugosllave. Është kjo periudha pas vitit 1981, pas demonstratave të Marsit, kur fillon të rënohet kultura, tradita, historia, arti, shkenca dhe sporti shqiptar në ish trevat Jugoslave. Edhe pse fillojnë të luhatën themelet e klubit të Mundjes Liria nga Shkupi, Hajrush Sinani do t'i mbetet besnik kolektivit të cilin e kishte themeluar me aq dashuri, xhelozi dhe shpirt dashje, duke luftuar me mund dhe djersë për të ruajtur ekipin e zemrës të cilin e donte edhe nga brendia shpirtërore. Ishin kohrat e vështira, e pranën edhe vet Hajrush Sinani. Mentas Alajbegu të të shkon në Prishtin, dërsa Hajrush Sinani me një ekip të vogël mbetet të ruajnë derin e sportit mbar kombëtar Lirin nga Shkupi. Vjen një periudhë e rëndë. Shumë ka qenë politikisht ka qenë shumë e rëndë. Mentazi largohet Prishtinë, mbetesh ti vetë. Mentazi në vitin 1982 u shpërngul për Prishtinë. 83 më shkoi, definitivisht shkoi atje. E për atëherit më ndaj mbetëm ne, jo me thonë, mbetëm Mentazi shkoj, sa të tjerë mbetëm, por shkun edhe shumica e mundësave. Ashtu që Mentazi pa të marrë një 5-6 mundësa me veti, po në kishme edhe mundësa tjerë që ishin e për klubet tjera. E në u detirum që mi tërhek ato mundësat, mi punu në klub, edhe prej atyne, por edhe ato shkun shumë në për shtetet e jashtme. Shkum se ishin kvalitet, ishin mundësat mirë. Ashtu që klubi pat fillu, por prapë ishmi si unik edhe ishmi si klub faktor në mundje në trojet tona. Edhe kishmi rezultate që mara menë se për mujmë, me thonë se mujmë vetëm se me andru, por ne ja kemi arritë suksesin. Ashtu që në ato vite kemi pas rezultate më të mëdha, ku janë 40 medalje janë të Lirisë për garave oficiale. Ato nuk janë gare turnire ndërkombëtare, po në përmjet atyre rezultateve, ne e kemi hypë në pjedestal dhe kemi tregu tanë botës se në Maqedoni, në Shkup ka Shqiptar. Është klubi Mundjes Liria, është ka shqiptar sportista dhe me këmëne mirimi edhe me sporta. Jo vetëm se me, su kështë që me ndojshin ato për para se nuk janë veç kra punëtori, veç kra kështu, apo na, na shkojshme e përfaqeshme Jugoslavinë në atë kohë. Cila ka qenë periudha më e rëndë, kështu, Zëtë Jajrush? Po, periudha më e rëndë ka qenë në viteve 80, mas 81-shës, 82-shës, 82-shës edhe ashtu që ka pas shumë, me folë për atë periudhë është do të shumë kohë me folë, por të ceki pak parafësisht do punë, se përherë kemi qenë dyqysi të shtypën, të përmëgjekur, të përherë mi konë nërë, si thojnë, nërshënjesër, se të këta është iridentizmi, të këta është a nas kishmi buk me hangar. Na, për shembull, deshjet e sultanit me mjavnje, kasa që baba për japë me fëmijëve, kasa me hangar, kush është më i madh, pak më shumë, kush është më i vogël, pak më pak. Vështirë nga kategoria. Po. E ashtu se kemi pasur deri viteve, un po flas për situata të vështira. Kemi pasur deri viteve 90-ta, tesa me demokracinë. Ashtu që kanë një vit na kanë përjashtuar edhe për shkollës. Po për drejtoria e dhunshme në krye me Abedin Taipin, edhe në përjashtun për shkollës, por ne, edhe pse në përjashtun në prap aktivitetin e vazhdu,
prap garat i vazhdum, i gjetëm, ushtreshmi nga zibab, edhe mashmi garat në qajer në Partizan, ose dikun tjetër, ose në kalla, sa për më kontinent, qajo. Edhe prap se prap në ishmi, bile atë vjetë e patë në mujtë edhe Strumica shkoj ke për venin e pa, edhe Prishtina shkoj ke për një kostisht, na Strumicin e mujtëm këtu. Edhe ai trenjeri aty nuk ka përkryer se si ma bone këtë punë, si është e mundur më na mujtë neve. Po ne u mbledhëm, edhe e mujtëm. Ashtu që mas e Prishtina kishë shumë ma letë me shku të ato, se s'kishim pika. E, ato, ajo periuda konë shumë e fështirë, unë aty mujtë me thonë se... Po, aty mujtë me thonë se kanë njëherë, sa ka qenë Zotni Aliu, Ali Shehu, ka qenë se si me formu klubin. Mandej ka qenë Zotni Engjël Gjini, atër kanë qenë problemet më të mëdhoja. Ase kohë edhe pse kishme ato trishtit, na kishme rezultatet më të mëdhoja. Kishme kampion olimpik, kishme nën kampion olimpik Shabani që bërë. Jo një periud, jo një garë. Nën kampion botëror. Ishte Bajram Qerolli, kampion botëror, po të letën, sa të rrëve pa të fillu, për tritë. Edhe ashtu që në kishme rezultate shumë, edhe lojnët balkanike, edhe lojnët në zvetare, edhe pse shkun shumë sportista në prapë, rezultate si kishme. Të gjitha ta, të cilet e njofin për së afërmi, Hajrush Sinanin, kanë vetëm fjalë miradije. Të gjithë janë të njëzërit se bëhet fjalë për një njeri me karakter dhe vullnet të çelikt. Karakter i cili asnjëherë nuk u nënshtrua dhe nuk qe servil e as bukshkelur. Hajrush Sinanin të gjithë e kujtojnë dhe marrin si shembull se si duhet të jetë një njeri ideal dhe i vendosur për të mirën e sportit në barë kontar. E njëfë me pithë themelimit klubit Liria, në menëshin e 77-ën, kohënët më të mira, kohënët më shtira, e ka dhonë kontributet e vetë asë sa ka pas mundësi dhe sa nuk ka pas mundësi, o gjithë të klubi Liria, me që ato kukshtë që shenë kohën, thëma dhe të mira, për edhe ta më të fështirat në të kua, ka sakrifikuar me një fjallë, nuk di që ishte përfshi, ka pas durimet e vetë, ama ka qëndru. Ti thëmë besnik. Hajrush Sinani e zamen e mnogu blizok drugar prijatelj i familjaren prijatelj. Zato što se nego se poznamo që i četvrta godine... Hajrush Sinani për mua është një mik i ngushtë dhe shok i vërtet. Me Hajrushin njifemi që nga viti 1964, që dhe në të thot dikur rrëth 52 vite. Kishim fat që unë njofëm njëri me tjetrin. Ai është një person shumë lojal, kështu që kemi pasur bashkëpunim të shkëlqyeshëm gjatë kampionateve të ndryshme, si brenda, jashtë dhe jashtë. Ne dëgjohemi kohë pas kohë dhe kërkojmë mendime nga njëri tjetri. Është një personalitet ideal për punë dhe tërë jetën e tij ja ka kushtuar mundjes duke sakrifikuar çdo gjë. Hajrush Sinani mbetet shembull i rrallë se si duhet të respektohet sporti, gjithsesi mundja. Hajrush me mnogo bliski, nije se poznamë skoro 40 godini. Njemi pothuajse 40 vite. Akoma jemi së bashku. Kohë pas kohë takohemi në çarshinë e vjetër, kupim nga një çaj dhe këmbejmë mendime. Kemi udhëtuar shumë. Kemi kujtime të cilat na lidhin bashkërisht për shumë gjëra. Ai ka qenë trajneri i reprezentacionit të Jugosllavisë për të rinj në Selanik. Dhe me një fjalë, bëhet fjalë për një punëtor sportiv me të gjitha tiparet e një trajneri bashkëkohor. Hajrush Sinani është shembull për trajnerët e tjerë se si duhet të duhet puna dhe të respektohet sporti. Tërë jetën nga fillimi e deri në mbarim ka qenë me mua. Pjesa e jetës time, pjesa e sukseseve të mia, fitoret, idhnimet, gjithata fitore, 800 fitore, jemi së bashku, ngritje, rrëmë kanë qenë pikërisht
treneri im legendar Hajrul Sinani. Edhe për të flasë unë për këtë njeri që ndoshta shumë pak e njohin dhe shumë pak, po edhe në vitet shumë se krejt kjo kontributi i këtij treneri tim legendar dikush tjetër i ka marrë meritat. Po kjo është një histori e vërtet, pse pikërisht jam unë historia e këtij sukseseve që lidhet emri i këtij me sukseset e mia. Ju e dini këtë ekip e njeh botë. Pa diskutim, deshtet apo nuk deshtet, kjo është një realitet. Kur ki treneri im legendar Hajrul Sinani në kohat më të vështira, kur ka qenë e gërësira e komuniste ndaj padresive, ndaj poplit shqiptar, kur ki ka qëndru poshtë e popo, ki luftoj për mos mundru kjo e emër sot që e ka klubi Mundës Liria, se atyre doqen të ndronë. Po fati deshti se ish ka qenë luftar, bashkë me emrin tim umbrojt kjo liri, ja teshëm, kjo emër e liri sot që ne imi krenar gjdo kush që jedim, që jetojmë këto në qytetin ton, në komunën ton, tash në qajrë. Hajrushi ka punu, kontribut ka dhonë veçantë, o koni përpikt, o koni sakt, o koni regull, o koni punëtori mirë, edhe hala, interesohet për lirin. Kemi pas rezultate, dash zoti, këta të rritë dhe të vazhdojnë punën në këtyne dy kolosve. Flasë edhe për mentazin, ka pas edhe tjerë që kanë kontribu shumë. Ka qenë shumë i rept në aspektin pozitiv. Disciplina ka qenë shumë, shumë e në ka kritikue. Ne dhe kemi patë shkurt, të themi drejtë, në shkollë, ishmi print, ikimi partë asimtarët, në thuset e gjithë, kurse fit print e kimi partë në klub, Hajrul Sinani e gjithë të njëve që kanë qenë. A i ka parë një sekret të mirë, nga unit e që kam një sekret të thamë, ndështë erë në momenti sashe dhe kërkën gjithë, kam emocione për Hajrul Sinani, se vërstesht, a i në kohët më të këshira, këqia që kanë qenë në ishë një Jugoslavi, që më të rënda, a i nuk e dinë edhe vetë, ndonërë se qishë ka përjetu ato të mirë dhe këshia, po a i nuk është dërzu, se në të flasmi kemi parë në të kohë shumë nga politiqarët që i kanë bë burge për të drejta diri, por të mështë të harojmë se edhe të njërat tonë si përmenëm të njërin me të dhe beku, po Hajrul Sinani dhe gjellarit të qire dhe të shumë të qirtë, apo të gjithë që i kanë dhimu kryesit e klubit edhe lutje dhe falimdrejmë gjithë qarshine, gjithë përindimin, nuk kam koment që edhe to kanë patë shumë kanë qenë në pikë në sigurimi shtetëror që vetëm se çka bën çfarë, a nuk e kanë ditë se aty ne me rinin na mësojnë të shkollohemi, të mirim me sport dhe të korrim sukses dhe ta shef jo vetëm kombi shqiptar, por na shef gjithë bota se jemi ne e përfaqësojmë në të gjitha mënyrat klubi Mundës Liria. Ai është figura më emblematike e klubit Mundës Liria. Klubi Mundës Liria është shumë i lidhur me personalitetet dhe veprat të Hajrul Sinanit. Unë, sinqerisht të thamë, ato kujtimet e fundit të viteve 90, ku në ato kohë fatkeqësisht në vendin tonë nuk ekzistonte më asë një klub me emën Shqip, në klub sportive kam fjallën. S'kish as Shkendia, as Flaka, se në sa e di në atë kohë s'ka pas asnjë klub që ka mbajtë emër Shqip, i vetmi klub në atë kohë që ka mbajtë emër Shqip edhe ka për reprezentetimin e popullit shqiptar në atë kohë, ka qenë klubi Mundjes Liria, duke ju faleminderuar bindjes dhe kontributit shumë, mund të them lirisht një luftë shumë e madhe e Hajrul Sinanit për të mbajtur gjallë dhe për të mbajtur ekzistimin e klubit Mundjes Liria. Po sa shish, une, nuk ku mendu shumë për dekoratat, nuk ku mendu shumë për
për ato si shka. Une ato kanë orë vetë vetiu, kanë orë pak edhe si vonë. Po une nuk e kum asi shumë mendjen aty, po e kum pas qëllimin që satifikacioni më i madhi i jemi ka qenë kur kemi marrë medaljat. Knasia më e madhe ka qenë kur kemi marrë medaljat. Ska, nuk është zavendësim asë të tollat normalisht, financiarisht normalisht është ajo. Por, ka qenë që ajo që në knasia, që krenaria që me konën për para. Për mu, bol ka qenë një dekorat për që një bëllë një gazetar i Delos, që mi konë në stim për Francë, në tren, edhe im, na ishmi ketë repestacioni Jugoslavis, po flisëmi Shqipë. Edhe im thotë, a është kjo repestacioni Jugoslavis, apo i Shqipërisë? Sa është po ju e shifni vetë, thosh, me shka jemi veshëm, sa po ju po flisëni Shqipë. Po thash, na, flasim Shqipë, se jemi Shqiptarë. Sa po pse, tha, Makedonet, ato gazetat sërbe, se këto, thot, nuk shkrujnë për këto të arriturat e Shqiptarëve, për shembull nuk shkruajnë për arriturat e artistave ose kishte do artistat do operës në Francë. Po shkruajnë tha ato më të këqija. Tash ajo është politikë, thash unë me politikë nuk mirë. Se për herë u largoj çapja të lyer. Çato kanë qenë dekoratat më që më kanë mbet për mu, është edhe mbas gjithë këtyre medaljeve. Afër prej 120 që janë prunë atë kohën e Jugoslavisë për Jugoslavinë, nga më nështë. Ato e kanë qenë garat oficiale, jo turnirat ndërkombëtare. Po, garat oficiale, shpik, lojnave olimpike, kampionat botëror, kampionat evropian, balkanik, lojnat mezetare. E këto kanë qenë 14-120 medalje, kanë qenë 14 liris, dhe ato prej 77-ës, deri 90-ën. E kur të bëjmë për këta, 15-10, 20-10, ato arritit, ajo ka qenë periudhë më e artë. Unë ati dhe t'i vlerësojshë, dhe t'i falimderojshë edhe mundësave, se për me arritë rezultat do të me qenë shumë punëtor, po ose dëshira më e madhe ka qenë e mundësit edhe trenjerit që me arritë rezultatës.